Happy Sunday! Jaku jemi këtu dhe jaku po fillojnë me një video tjetër. Sot do t'ju tregoj dekor të cilët kam bo në të gjithë këtë vendin këtu. Wow, sa fukar! Dhe jaku po fillojnë, do më thonë, edhe diçka do të dekorojmë edhe diçka do të largojmë për sëri nga Halloweeni, të cilët kam betën kjo këtu. Amse, kjo gjoja këtu kam bit dhe të shohem se qka po vendosim, si pja bojmë o qka pja bojmë. Kështu që kësot është i treti vlog November Day 3, Sunday. Kështu që tani e kemi këtu. Do më thonë dhe në nuk e di se ja ku është i treti dhe Sunday. Kështu që pa më burku për vazhdojmë njëherë të tregoj se se e kom dekoru dhe qka kom bo. Ja ku jemi këtu të këndit për Halloween të cilët në kanë orë. Kështu që qa me ndova une këtu, qëto me largu ga qëtu, me vandos qëtu. Une qëto përdu me largu qështot dhe qëtë brëdh ta vendosim, përshkak se qëtu bo shumë. Okay. Kështot dhe nuk e di si me dekoru që kam i bo ose mi apru injujt të cilët i ka injujt e vet këtu dhe qëto ta dekorojnë pak ma bukër shpëdi a mi largu qëto, me largu qëto, sa nësë povinë, qëto, kështët, okej, qëto, edhe qëto, manë me disë qështët dhe bohet, okej, ose, qëra, ta me vendosë që shtët, edhe këta me vendosë që shtët, ta me vendosë në skaj, këta këta, edhe këta këta. Jip, një asë të sabë kur, shtët, të këshu në që apo vendosim për këta. Ja ku i kom vendosë këto, dhe ja ku e kom vendosë këto, për sëri tani për Thanksgiving, kurse shiko bërridhin të cilën e kom dekorun për Thanksgiving, mua po më pëlqej, aqë shumë më pëlqej sa që thash jo, du me luan edhe për Christmas, por jo, në Christmas du me bu të bardh dhe të... Shiko që e kom vendos poshtë këto qita të bardhë me të kuqe. Qita e kom vendos poshtë që këtë të këqyri nuk po më pëlqen qatë shumë, që shporen, por dua që ta bëj kështu për me najtën ma bukër pakës dhe që shtët. I kom vendos ornamentit të verdha, ornamentit të hinta, ornamentit të që ishim për Halloween, të bëj kafta, ornamentit me të kuqe dhe me të... kështu të ma bukur për duken dhe ornamentet të bardha. I kom vendosë edhe këto ornamentet të cilë kanë qenë të portokalta për lullet pastaj lullet të bardha. I kom vendosë shiritat për kësaj radhe, i kom vendosë shumë bukur. Kështu do t'i vendosë edhe për things për fall, shiko se sa bukur o bot që të gjitha jenë në një vend, të gjitha këto kemi edhe të vogla, kemi edhe këto lule kështu, shiko se sa bukur kjo pjesa këto e bo, dhe është një bredh shumë, shumë i mirë, apshe kemi edhe të kuqe, dhe ja kom vendos që ta, ja kom vendos këta, ja kom vendos këta, yllin, ja kom vendos këta, si dhe, po mendoj me vendosë qëta në maje këtu të shumë e pastaj do të regulloj qëtë me më konë edhe që kjo kështët dhe duket ma bukur kështë që qëtu
Chico, e convendo-se que tu nunca de adivinhar com a embilim estou crente. Chico-se só a bucor para ducat. E convendo-se tu para a tua cuxa que tu de para ducat fantástica. Si dhe edhe këto bridha këto. Shko bridha të më dhënë të bardh, të kuqe të bardh, të kuqe të bardh. Vetëm duna edhe një bredh kësin loji, ta vendos këto dhe më bu përshambull dy copa me të kuqe. Kështu që kjo është fantastike dhe shumë, shumë e mirë dekor të cilët e kemi bu ne këto dhe të shohim me rregullu edhe diçka tjetër. Ja ku i kam tani këtu të tjerat pumpkin dhe ja ku janë këtu turki të cilat unë do shta njerë mi vendos në bredh, po jo. Shiko se si e punatje në maje, shiko se si e vendosa këto dhe po duket fantastike bukur shumë tani të cilat o dekoru. Kështu që tani që tu nuk po du mi vendosën as këtu dikun për shkak se nuk kemi vend qatë shumë, por që tu në banjë edhe që tu një pusht edhe pas ta mi marrë ato Thanksgiving, kështë që të dyja janë Happy Thanksgiving edhe që tu diçka të këqyrim tash se si pjapuj. Se ja ku vendosa tani, mi a vendos edhe këtu tria, do më thonë këtu fleta, kështu shumë të bukura janë dhe fantastike, të cilët unë vendosa, mi a vendos këtu edhe po shkojnë me këtë ngjyrën këtu, si dhe edhe qëta që tu janë vendosa, kështu që të shohem është këtu një ma e madhe dhe kjo i mbush këtu boshllëqet, si me thonë, të cilët janë fletat dhe i mbushin bëshlëqet kështë. A përshë, sa të bukurat që tu bëshlëqet të cilët kanë mbetën këtu dhe në disa vende këtu, këtu i mbushin dhe rrin ma bukur kështët edhe kështët. Ja ku e dekorova edhe këto e vendosa këtë punki. Shiko, i vendosa këtu Happy Thanksgiving edhe këtu tri fleta këtu fantastike. Si dhe edhe këtu në anën tjetër, do më thonë në banjo, e kemi krejt Thanksgiving, Happy Thanksgiving, me këto tri fleta. Ja ku e vendosa tani këtë bridhin këtu, edhe të shohim a do t'a luim këtu a jo, por njëherë vendosa këtu edhe të shohim se si do t'ja bëjmë me dekorin, apo do t'a luim edhe këtu për Christmas time, apo vetëm do t'a luim këtu për Thanksgiving. Që të shohim se si do t'ja bëjmë. Ja, ku i kemi edhe këtu dy dekoracionet të cilat i kemi vendosën, këtë indianin këtu dhe këtë turki këtu të cilin është i pregaditur. Ja, ku jam këtu dhe po e përfundojmë edhe këtë video, duke shpresuar që keni kalu mirë, sot e kemi pas decorated with me for Thanksgiving dhe ne kemi bërë një Thanksgiving të bukur, kësa e radhe për të parën herë kemi bërë tree, dhe më thonë Christmas tree, decorated for Thanksgiving, kështë që shiko se sa e bukur dhe sa e mirë. Kjo është pra e tëra sa i përket dhe të shohim edhe nesër të muron, do të bëjmë Monday decor for Thanksgiving dhe me të pestin me sigurit do të bëjmë Thanksgiving home tour. Kështë që të shohim se si do tjetë dhe qka do tjetë. Tung dhe vazhdojmë tomorrow. Now see.